Një tjetër ngjarje në Milot, ku është plagosur 45 vjeçari Ylli Ibrahimi. Për këto unë jam me kolegun Elvis Hila. Elvis? Po Ida, ju përshëndes, ndodhem pranë vendit të ngjarjes ku plagos me armë zjarri Ylli Ibrahimi rreth orës 12:10 minuta këtu në Milot të Kurbinit. Personi në fjalë është qelluar sapo ka dalë nga një lokal në qytetin e Milotit, ndërsa autorët kanë qenë dy persona me një motor. Forcat të shumta policie kanë rrethuar zonën, por edhe po ushtrojnë kontrole me qëllim identifikimin dhe kapjen e autorëve të kësaj ngjarje, ndërsa 45 vjeçari më sot se është dërguar në spitalin e traumës në Tiranë dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndaj tij është qelluar me brishëri plumbash, ndërsa ngjarja mbetet ende e paqartë pasi 45 vjeçarit, pak në sipas të dhënave paraprake, nuk rezulton të jetë një person me precedent penal, ndërkohë që në cilësinë e provës materiale policia ka sekuestruar disa gëzhoja të gjetura në vendin e ngjarjes, po shihen kamerat e sigurisë të disa bizneseve që ndodhen këtu në zonë, duke ju referuar edhe faktit se ngjarja ka ndodhur në qendër të qytetit të Milotit, por po merren në pyetje edhe persona të cilët mund të kenë qenë dëshmitar në vendin e ngjarjes për të hedhur më tepër dritë dhe për të shkuar drejt identifikimit mbase të autorëve të kësaj ngjarje, por edhe për të zbardhur rrethanat e kësaj plagosje me armë zjarri. Ko ende është e paqartë se çfarë realisht ka ndodhur ose kush janë palët e përfshira, një background për të kuptuar nëse kemi të bëjmë me konflikt të çastit apo ndoshta ka hije dyshimi për të tjera afera apo ngjarje. Ka dyshime se mund të ketë patur konflikt të qasit, por mbetet e pa qartë kjo, pasi edhe policia po merë dëshmi, po mbledh prova në vendin e ngjarjes për të dalë një konkluzion përfundimtar dhe për të zbardhur dinamiken e ngjarjes, por dyshimet janë se mund të ketë patur ndonjë konflikt mes autorëve si dhe personit plagosur, pra që është personin në fjalë Ylli Ibrahimi dhe banuës në Milot dhe i cili mbeti i plagosur dhe ka marrë plagë në disa pjesë të trupit dhe si që thash pak më parë është dërguar drejt spitalit të traumës në Tiranë për mendim të specializuar mjekësorën, ndërsa ngjarja ka ndodhur pikërisht në qendër të qytetit, sapo personi në fjalë ka dalë nga një lokal, por nuk përshtohet mundësia që mund të jetë konfliktuar më parë me personat në fjalë. Që do të thotë, ne jemi ende në fazën e pra gjendjes shëndetësore dhe ndërhyrjes mjekësore që duhet i bëhet. Pra 45 vjeçarit Ylli Ibrahimi dhe nuk është marrë ende në pyetje, ka pak informacion. Ka pak informacion duke ju referuar faktit se ngjarja ka ndodhur siç e thash rreth orës 12:10 minuta, më falni, dhe personi në fjalë është transportuar drejt spitalit të traumës në Tiranë, fillimisht në gjendje të rënduar shëndetësore sipas të dhënave edhe në vendin e ngjarjes, por edhe informacioneve që kemi marrë pranë uniformave blu, dhe pritet përmirësimi i gjendjes së 45 vjeçarit për ta marrë në pyetje nga ana e grupit hetimor për të orientuar më pas edhe drejt një piste hetimi në lidhje me ngjarjen pra që ndodhi mesditën e ditës së sotme këtu në qytetin e Milotit. Ne e thamë që policia dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë po krejnë zonën. Çfarë ke parë ti që mbrite atje, si po punohet për kapjen e autorit apo të autorëve? Në fakt, sa po janë kryer veprimet hetimore në vendin e ngjarjes, janë marrë dëshmi, janë shoqëruar disa persona të cilët po merren në pyetje. Policia më pas, grupi hetimor mund ta themi, e ka lëvizur nga këtu, ndërkohë që forcat shumta policie vijojnë të patrullojnë, janë ngritur pika kontrolli dhe po ushtrojnë kontrole në zonat përreth me qëllim identifikimin dhe rënjen në gjurmët e autorëve, por deri në këto momente që ne flasim nuk kemi asgjë konkrete, të paktën nga informacionet që kemi marrë, dhe ende nuk është mundur që të identifikohen autorët e kësaj ngjarje, por që me interes do të jetë dëshmia e personit që ishte objekti i sulmit me armë, çka pra mund ta ndihmoj grupin hetimor
për të orientuar drejt një piste hetimi apo edhe për të rënë në gjurmet e autorëve, por duke qenë se zona është e banuar, ka ndodhur në qendër të qytetit, normalisht që ka kamera të shumta sigurie të bizneseve këtu pranë që mund të ndihmojnë pra për të parë atë çfarë ka ndodhur dhe ndoshta edhe për të mundur që të identifikohen autorët e kësaj plagosie. Faleminderit Elvis për gjithë sasollën në vëmendje.